Radio Islame në gjuhën Shqipe. Gratë tuaja janë banesa juaj. Nuk është banesa juaj, aja, ju ku banoni me gruën. Por gruja është banesa juaj. A dhe li të skunu i lejha, por nuk është për gjellim në Kurani Kerim banesa me munë. Dhe banesa që ka mobilit në endë që ti banë qenësin asaj. Kjo banesa është qeter. Kjo banes është qeter për asaj banese që ka mune dhe ti banë qenësin asaj të dirës. A dhe li të skunu i lejha dhe nga fjana seken ngrunë arabe, nga fjala qetësi, ati ju ku këtheni dhe qetësoheni. Qetësoheni me të vërtet. Gratë janë, a i burimi, a i shtrati maj bukur dhe maj ndashëm, që ju në shtratë, a shtratë qetësoheni. Me një moment prej momenteve, kër ju keni punë me ta, është i vetë një moment që ju harroni sa e keni pas rrimë, harroni sa ju ka arë telefoni, ju arroni pas taj, sa keni tatime në vitë, ju arroni sa pare i keni, ju arroni ka e keni në burt, ju arroni se e një smut, ju arroni ka e keni në spital. Disë për disa momente, për disa momente shumë të shkurta, Allahu Gjelle Gjelalu ka thënë, li të skunu i lejha, që të qetësoni me ta, që të qetësoni ta, pra është depo i veçan i krijuar për Allahu Gjelle Gjelalu, është trup i veçan i krijuar për Allahu Gjelle Gjelalu, për qetësimin tuaj e pastaj, ki qetësimi është reciprok me të vërtet, është qetësim reciprok me të vërtet. A ka dinjë prej besimtarëve tonë, që e ka shoqën pa ashtu besimtarëve, që ai kur të largohet prej shtëpie, i dhe më koka. Ska. Nëse të ditë besimtarë, largohesh prej shtëpie 30 vjetë, së të dhenë koka. Ske të drejtë mu largu, por në këndon, nuk të dhenë koka. A ke problem se shoqja ka me të ndoj shtratin? A ke problem se ajo ka me përlam e kujshin? A ke problem se ajo ka me të marrë firën? As njerë, nëse janë të angu të ditë besimtarë. Nëse të ditë i frigohen Allahu Gjelle Gjelalu, këta e lipë Allahu Gjelle Gjelalu. Kësa i ka thonë seken, kësa i ka thonë banesi, kësa i që i frigohet Allahu Gjelle Gjelalu vë Gjelle Shanu. In në fi dhalika le ajatin li kaumin jetë të fëkërun. Ka thonë në këtë ajetin që kemi lezuz bashku me juve në suratë të rrumë ajetin 21, Allahu Gjellë Gjellë ju ka thonë, pra unë prej jush kam kriju bashkëshortën tuaj. Po i thonë shqiptarët bashkëshortë, unë akoma s'me di pse me i thonë bashkëshortë. Ata mës jam shartu me njëri qetëri? Mës kanë bërë ato shortë, mës i ka kinë ato dikush? Mësi ka mu ata dikush dikuj pipin prej atyre pra, mësi janë shartu me fletë apo me pip ata, si t'jën shartu në prarver me sigurit me pip, betrov si t'jën shartu me fletë me sigurit janë shartu. I dojnë bashkëshorte. Qka është ajnë bashkëshorte, s'pe t'i më halon? Zonja dhe zotriju, zonja dhe zotriju të ti janë të mlajt ta, këta janë ma të mlajt që isha toka, ata, që betohen se dhe të bajnë familje, ata që dhe të betohen se dhe të bajnë fëmi, ata që janë betuo dhe janë lirë në mezbete në përmet kurorës së shenjë për të vazhdu soj, për të vazhdu gjisin lojnë, për të ngejnë lojë atyre në tokë, ata që kanë marë për gjësit më të mëla, edhe kanë marë përsi për pastaj me nderu një një qetrin si pas regulorës së punës sa Allahu Gjelle Gjelalu në tokë. Këta janë burë e gruë, zotria dhe zonja. Këta janë të mlajt e kësaj dunjohet. Këta janë zavendësit e Allahut në tokë. U i t'kale rabbuka, lir me lejke ti inni gja'ilun fil amdi khalife. Allahut i ka thonë me lejke mund, për e bi zavendësit tim në tokë kanë thanë. E të shalu fiha, me jufsidu fiha, o eski ku t'i men. A ti do t'a silë gjatë e që delë gjak në tokë dhe banë shregullime. Ale inni a'lemu mala ta'lemun. Unë di qka nuk dini ju, ka thënë Allahu me lekve. Unë di qka nuk dini ju. Qka ka ditë Allahu me lekve s'kanë ditë. Ata nuk e kanë ditë, me siguri, se ke i për iman 12 orë ndrimin edhe iman Ramazanin me tenë. Ata me lekve nuk e kanë ditë, me siguri, se kanë obligim ata me ditë, se në dunja do të maronë fabrika, e njerën do t'i venë pra atë që kanë thënë një natë, ta shti për i thomë pra lërgjami, s'për i thomë si atë natë, jenon ati i gipit të produktit kimik 850 gram, e do shkrijet hekur i këtu njërën, do shkrijet hekur dhe të damar Ramazanin.
Allahu ka thon inni a'lamu ma la ta'lamun. Un pra jam ai që di çka nuk dini ju. Ata do t'i çka do t'i bajon, ata do t'i jenë zavendësit e mi mbi tokë. Ata do t'a zbatojnë faktikisht ligjin e Allahut në tokë. Kush janë këta? Këta janë një burrë dhe një grua. Të krijuar prej njëri tjetrit, pastaj për njëri tjetrit. Ata të krijuar prej njëri tjetrit, njëri i krijuar prej tjetrit dhe jetojnë për njëri tjetrit. Ka thënë Allahu xhalla xhelaluhu këta ditë. Një burrë dhe një grua. A të dit janë zotni, ka aljeni janë zotni. Prej tyre tyre. A janë, si tjenë të dit zotni, familje s'ka. Si tjenë të dit zotni, s'ka shpi. Si tjenë të dit zotni. Po të ndohet që bota moderne, ta ban gruën zotni. Edhe ata, ta ban gruën zotni me çdo kusht, do me thonë, ta ban matë lishtin zotni. I forti shka të banë. I forti ta shen lojen prej mazgollit, si po luhet futballi prej jashtë stadionit. At loj, kush ta luje pra në këtë botash, ta lujen gruja, ta lujen femna. Kjo është pra gozhda mega që ju ka ngull murit të njërzis. Na kemi pyt kështu, kemi than, ata që përdojnë gruja ta odheq botën, femna ta odheq botën. A din me undale, ato vetëm një moment me vugishtin e kokë me thanë. Pse burrit të mos e odheqë, shka u pa? Pse burrit të mos e odheqë botën? Pse ajt të mos e odheqë shtëpi? Pse ajt të mos jetë drejtori shkollës? Pse ajt të mos jetë drejtori spitali? Pse ajt të mos jetë kancela? Pse ajt të mos jetë kryetar shteti? Pse ajt mos jetë drejtori uzinës? Kemi thanë, gruja le të jetë. Por na po pysmi, pëse të mos jetë burri, sepse ata po thojnë, gratë duhet të jetë, kështu po thojnë në kohën e fundit. Ata kur po thojnë, gratë duhet të kenë kaq, kaq, kaq përqindjen, ata nuk janë të thanë, gratë duhet të kenë 10% e pasaj undalëm. Ata për i përdorin shkallë me shkua e dërin krije. Shkallë, sot 3 shkallë nesër 5, që të shkohën dhe i në kokë. Islami nuk ka kundër që gruja të ngritët për pjenë. Ajo nuk ka kundër, Islami nuk ka kundër që ajo të shkollohet, por kërkon prej asaj që të shkollohet dhe të bëhet zonjë ditur, duke pyet, pra, duke pyet. Një ndërtesë shumë kafshë. Një ndërtesë 100 kat. A ka marrë mendje sa ndërtesë mundet me marruni çoban projektin e asaj? Ai që ka bërë projektin e asaj ndërtesës 500 kat. A është njëri shkolluar apo pa shkolluar ka njeriu? A që ka po projit, a është njëri shkollume, me siguri. Një nën e shkollume, duko një fmi ma mirë, apo një nën që nuk ka shkollu, ku shërit njëri unë ma drejt, pastaj. E njëri unë ndërtes, sa katë që është e njëri unë, qëfar ndërtes është njëri unë? Fenomeni njëri, sa ndërtes, sa katë është e nëllë për pjetë. Këta më ndonë njëni se të mund të ngrit një gruë pa shkollume, të rritë drejtë, kjo asë njëherë s'mundët. Kjo s'mundët më regullu. Vetëm një femën e shkolluar, por e shkolluar e besuar. Jo se i cila femën. E shkolluar e besuar. Vetëm ajo mund të rritë në tesët e quaj kër njëri drejtë. Vetëm ajo. El ummu me dresetun idha adeteha, adet shabën të jibën arakin nëna, është një shkollë nëse e ke pregatit. Ajo rritë pas taj gjemë të drejtë. Cëllë i do të jetë zotni? Ka thënë Allahu në Kurani Kerim, Rrijalu, qawwamun ala nisa, burat janë përgjegjës të grave. Kështu ka thënë në Kurani Kerim, Allahu Gjellë Gjellu. Na po e shletu në Kurani Kerimi, a kina ajetin 34 në surët të nisa. Ka thënë Allahu Gjellë Gjellu, burat janë ata që drejtojnë shtëpinë. Fjallë e shtëpi këtu nuk ka shajë me djeloma, shtëpi e adonale. Burat janë drejtusit, ata janë përgjegjësit. Për çfarë arsye ato janë përgjegjësit pastaj? Për çfarë arsye? Ata nuk janë përgjegjësit për inatin. Ata nuk janë përgjegjës për inatin grave. Ata nuk janë përgjegjës për hujneve. Ata pastaj nuk janë përgjegjës për merakun që i kanë. Nuk janë për ata. Allahu i ka barë përgjegjësien burave bima faddal Allahu ba'dahum ala ba'd. Për shkak të veçurive që i ka dhënë Allahu burrave edhe si ju ka dhënë grave.
për shkak të veçurive. Cilët janë ato veçuri? Një, fuqia fizike. Fuqia fizike, një. Fuqia mendore. Dy, fuqia psikofizike. Tre, e pastaj, fuqia e mendimit afatgjat, fuqia vizionele e burrit, te gruja është shkurt, ka thënë, sallallahu alaihi wasallam, fjalin që nuk mohohet kur, ajo vetëm dit e vjen duke u vërtetu, ka thënë ai, sallallahu alaihi wasallam, gratë janë, nisfu aqlin wa din, ato janë gjysëm mende dhe gjysëm fe. Gjysëm dini dhe gjysëm mende. Kam thënë, ja Rasulullah, ata grata gjysëm njeri janë. Ata nuk janë gjysëm njeri. Ata janë njeri e gjysëm. Ata janë një njeri e gjysëm. Por ata janë gjysëm dini dhe gjysëm mende. Rika, ka thënë, dëmë këto ihda hunë nësfa umri halatu salli. Njënja prej atyre gjysëmën e jetës nuk falën. Faktiki shkolla imam i Shafiut e ka këta për argument se dherin 15 dit cikli mujori grave mund të ndodhë 15 dit e 15 dit ajo s'në falët. Muj i sa dit i ka? Muj i ka trili, sa dit ajo s'pu falë ka pra? A i kur ka thanë gjysëm dini, pra nuk ka thanë gjysëm dini ato Allahun e njofin ma pak. Gjysëm dini nuk ka thanë ato kanë besim ma pak. Nuk ka thanë ajo ato i tutën Allahut ma pak. A i nuk ka thanë ato i falin direqat të drekës, farës. Ai nuk ka thënë ato akshamin e shkurtoi. Ai nuk ka thënë ashtu. Ai ka thënë gjysëm dini, krijesa e Allahut dëshira, e atij është që ata të krijojnë në atë mënyrë gjysëm jetën të mos falën. 15 ditë cikli mujor si le të mos fal, burrat këtë problem nuk e kanë. Gjysëm fe, gjysëm dini. A thonë na kisato aklin u adin, edhe gjysëm mende, sepse në dëshmi në gjithë, shkon një burr, di gra. Në dëshmi në gjyq, shkon një burr, di gra. Një grua vet s'ka mundësi me dëshmu. Duhet të bat ajo, di ka gjim smuji. Di persona ka gjim smuji e ban një njeri. Një njeri, një muj, 30 dit. Duhet të shkon ajo vetë dita të dëshmon. Po tashti kjo, qka pengon që ajo të shkon në për... E, kështu pra. Ajo që i 15 ditë së në falët, 15 ditë së në hinë gjave. 15 ditë së në kënonë kurani kërin. 15 ditë së në s'ka mardhanje intime me burën e saj. Ajo 15 ditë pastaj së në banë të lafë. Ajo 15 ditë i ka ashëndame prej disa pjesëve të jetës. E dunjaja duhet të selët kura ajo nuk ka ashe pasë në ato 15 ditë. Edhe ato 15 dit dunjaja duhet të selët. Edhe ato 15 dit e zonit duhet të thirë. 75 her duhet të thirë zonit ato 15 dita. Ajo pra, nëse asaj kanë thënë, më kanë pyta që në Gjermani në Leverkusen, se gruja nuk e thirë e zonit. Kjo 15 dit në lenë pa e zonë pra në këtë rast neve. Se se në vend të gjamia, po, kjo pse gruja mësë me dalë imam. 75 vartën mujtë se nëse një falim gjithsej pra. Ata njerëzit që nuk ne din, ne me dinin, dhe regulorët e dinit tonë, ata në leti kënë të probleme, s'ka problem, por ne imi ata sqaruës, ata spjeguës të mlaj, të dinit të malë, të dinit të Allahu dhe në gjelalu, që nuk e kemi nënshmu gruën, pëse asa ashe me një numë për disa sendeve, por e kemi vlerësu ata, e kemi ngrit ata, islami e ka ngrit ata, kur e ka me një numë për disa sendeve, ti, nëse e ke një mlaj, e din këtë familja se e më i lishtë se ti. E ke një vla, gjysëm ashtë sa ti i lishtë, a i për me ngrejt ranë. Ti e të ka dhënë Allahu fëqin me ngrejt 100 kg, a ti 50. A i guri para kam me 100 kg i ka, për i zëtë zëtët nëse je musliman. A i ven ati zorin sa unë me ngrejt, a i du largo pak më andin. Cëllën punë e banë me vla unë tanë. Me vlaun tanë, kur të kini me nërejt një sem të rëndë, ti ma i fort, a i ma i lisht, qka i thu vlaun? A i thu hec të bami të barabat, a i thu i ka ndej, se që ku jam unë këtu? Pra islami i ka thënë lërgov gruës pak ma ndej, pëse jeme a unët, na jemi këtu. Nuk i ka thënë lërgov ti pipinari, pikolosikit e jetës.
Asaj nuk i ka thonë, ka të shkotim bjullu atje se pëta vetë qenësin e derës mos dilkur, jo, të largofti se ne jemi. Mës banë ti punë të rana, ne jemi për punë të rana. Pra kja është nderë. Atje më kanë pitë ato gratë, që kanë arë me vizitu gjamiën, më kanë thënë, se gruja mës falët para burrave në gjamiën. Si radhitën safët, safët në gjamiën radhitën burrat, fëmijët, ata që i s'kanë gjini, gratë. Kështu radhitën safët e muslimanëve në namazë. Burrat, fëmijët, ata pa gjini, e pastaj gratë. Kanë thënë ato gratë atyre, burrat s'kanë pyetë, kanë pyetë gratë, kanë thënë, pse burrat gratë të mos falen për para? Po ju kam thënë unë atyre grave me 3 oktober të këti viti, ju kam thënë, nëse ajo gruja del falet për para, ki burri që ka dalë me u falë ati, duhet të jetë namaz normal i dinë më i lidhën me Allahun gjëllë gjëllë, por në atë ras ki qerek i lidhën me Allahun. Kjo pun nuk mundet të ndodhë kështu, sepse na falim, na folim qartë kur t'ja mësojmë njerëzve islamin edhe regulorët e dinit tonë. Na folim me shembuj të qartë, nuk folim me shembuj abstrakte që të shkojsh t'i prej gjamije të mos e di shka dështë me thanë. Kanë thanë atë gratë, kushe ka vu këtë regull? Një nga gratë më ka thanë, kushe ka vu këtë regull? Kanë thanë e ka vu këtë regull Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ka thanë, e po për çka fëmija për para gruës? Kanë thanë, a i duhet të falët para nënës? Sepse nana gjatë namazit të u falë, duhet të ketë ata parasime. Ajo ka thënë, kushe ka vu këtë regull, kam thënë e ka vu Muhammedit. Ka thënë Muhammed, dishtime, dishfën hojte. Prej sot të dua. Ka thënë në të dua tje prej sot. Pra gratë, islami, që ka ju ka ba grave, kër i ka largu pak prej punëve të randa. Kër i ka largu ata prej punëve të randa, a i islami i ka ngrit ata, i ka nderu ata, por burët i ka porosit me ta më nësjel mirë. Një pjesë të sjeljës e mirë dhe mirëvajtjës e mirë me gratë, veç kemi folë për ardinat Benjamin. Arrijelu qawwamun ala nisa, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. E pastaj kanë pyet njerëzit, kanë thënë, për çfarë arsye islami e ka shkel gruën, ka shkel, kanë thënë ato, në pyetje ku e ka shkel, ka thënë se një babë, e ka një gjallë dhe di qika, kur t'i ndahë, apo vdes, e lënë testamentin e trashëgimisë, një qik i merë 25, një qik 25 prej pasurisë, a i gjallë i 50. Po kjo është e vërtet? Kjo është e vërtet kuranore. Një qik i merë 25, edhe një qik 25, gjallë i 50. Nëse a i kalon 100.000 euro në bankë, konte ati datë në 3 pjesë. 50.000 euro në emën të gjallit, dika 25.000 në emën të diqikave. Kështu da pasuria në këtë rast. Kam thënë, ja islami që që ka shkelë qikën. I ka dhënë vetëm 25 asaj. Por ata nuk e din dinin tonë ata, se ajo qika 25 qera i ka të burri, isem i dek burri. Asa i banë pasaj 50, sa i gjallit. Sepse a i gjalli s'ka me shku të qika më mbartu, ajo qika ka martë të kitë shpia. Vetëm tash unë ndru pak, e na përshkojmë tash me përhajra gjithë e na, i dhujmë njonit, a i kështë dhënë gjalli në përhajrë. Po e ka dhënë a i gjalli që i ka dhënë një qikës në Gjermani me vizë, e ka dhënë gjalli në ajë. Na po i dhujmë për, a i kështë dhënë gjalli në përhajtë përhajrë. Por para i dhujmë, a i kështë dhënë një nuse përhajrë. Po këta shtë i kështu banë punët pra, ajo i ka edhe 25, i ka 25 të, ku i ka 25, të burri. Nuk është kështu vetëm, edhe pak ma ndejt du të shkojmë me islamin në spjegim. Du të shkojmë edhe pak ma ndejt të islamin në spjegim. Financat, investimet e veshmbathjes edhe ushqimit të asaj në jetë, në qafën e ku janë ato? Prej kontës së kuja, prej kontës së ndrimit të asaj që punon, a prej kontës së burrit. Një burr, e është i martuar, të ditë punojnë në punë. I kanë rrogën njëri 2.000, njëri 1.000. Ose të ditë ka 2.000, gruja inxhinier, 3.000, burri 1.500. Sepse ai, në kapësia ai. Ai ka si gjia 1.500, ajo inxhiniera 3.000 euro mujë. Ki
që e ka muin 1500 euro, prej kësaj konto gruja duhet të hanë. Ajo prej kësaj konto duhet të veshët. Ka thënë Allahu në Kurani Kerim, në suratë në nisa, rrijalu qawwamuna ala nisa, prej gjepit të burrit u shqehet gruja, edhe veshët edhe mathët. Ka thënë Rasulullah në hadis, fel jut'imha mimma jut'am, fel jelbisha mimma jelbis, ti jep me ngran prej asaj që hanë, ta vesh prej asaj që vishët. Ve. Kjo është gruja në islam. Kushka i që ka tha se islam e ka shkel gruën? Kushka i që ka tha se islam e ka nënshmu femnën? Kushka në ta? Cëllitin i ka than burit ti nëse dënë me qenë buri mirë. Musliman ka fshatën e bukës dush të afrojsh me dërën danën në gojtë të gruës. Në cëllën fe kjo është banë përveç se në islam. Shqiptarës kanë drejta mu lejmrun këtë pikën këtu se janë musliman, sepse se ta ka bërë shqiptari këta. 75 haraj në gjenem hindite këtë punë se punën e ta. Unë të jam gruz me angra, jam unë me ljukë dhe me kam gruz. Janë nga thonë, për që ka hujbe, më dhe e ko. Kështë më ka thonë një gjalli për sosë? Jetë u kumë fërë. A i kështë më ka thonë? Në cëllim din, jashta islamit, në cëllim din, kur të dahët gruja, kur të ndahët prej burit, 90 ditë zgudzën me umartu, por duhet të rrinë në shpijën e burit. Në cëllim din, veç këti dini, e ndarë prej burit 90 ditë, duhet të rrinë në shtëpijën e burit. Pse duhet të rrinë në shtëpijën e burit? Se këto 90 ditë a i ka drejta me këthi pa dëshmitarë, edhe pa kurërzim të ri. Vetëm i mdeka të të i thotë, mëri, ti, që ka huj? Të më falësh, mëri, po kam gabua, di shka folën e latë palivin, unë. Më kash. Edhe këthejnë, brap, burë, ju. Në cëllim din, kur ti vdes burë, asaj 130 ditë zguzën më martua, jo. Në cëllim din, përveç se dinit islam. Nëse, këtu në këtë gjami nuk e kam spjegu, sot do të spjegoj. Nëse e kam spjegu, për sëri që janë si puna oksigenit. Për ditë marrë me qatë frimë dhe s'na prishët kur, s'na mojët bo. Ashtë si punë e iftarit, përsëritja. Pram iftar, sot iftar, pram mirë, sot mirë. Vetëm në ligjë, vetëm një ligjë të Allahu Gjellë Gjellë. Nëse femna e mshe. Si jam i vetë dishëm, a kam spjegu këtu apë ndër një gjami qëtër. Vetëm një ligjë të Allahu nëse një femën e mshe. Qka mund të ndodhë dhe t'ju spjegoj të dashur të mi. Një femën është da me burin, edhe ajo 90 ditë zgudzon më martu me burë qëtër. Shkaku, arsia, se ajo zgudzon, li ella jeski ma uhu zara agajri. Për të mos ujit, uji jëtë, bere qëtër i qëtër kuj. Ato muslimanët janë të menqër, ato më njëherë din qëka kemi. Ato më njëherë ti në që ka kemi thonë. Por të mësë ujit, uji i burrit të dit, ate që e kam jelë burri parë. Zgudzon me mbulu gruja këta, du të me tregu se unë kam bereqetin në bark prej burrit të parë. Zgudzon me mbulu. Me gjithë ajo se ka një të gjallë, akoma edhe një uji duhet për me një të gjallë. Kur të parë 120 dit. E mshef ajo këta. Një mshef këta. Në natën 89 ajo mardohet me burin qëtër. Në natën 89 mardohet me burin qëtër. Edhe ajë pastaj më njerë fillon me ujit bërë qëtër. E ka të drejt, ka mërë nëmë se ajë. Kur të banë 6 muj 179 dit prej kësaj natë, ajë fëmija lindë. Po flasë për ligjin e Allahu 6 muj lindë fëmija dhe jetën. Por një natë ma pak si jetën. Si ta këtë më shef kjo gruja, kur të linde ki qunit 6 mujor dhe jetën pra. I kuja shpiktive t'i burëve? I t'pani t'a mshki. Por ku jetën ki, të kush jetë, në zëllën familje, jetë të kjo familje re. Ashtë gjani këti i burën ti? Jo. E rritaj? Po. Kërë ka ba? Atë njeri. Kënde ka daje? Aqë, këndë e ka aqë. Kushurin, këndë e ka, me ka i ka baba të vlazën ajë.
Kënde ka i motër nane, edhe kënde ka pasaj e vla babe, kënde ka vlau i nanës, ku i ka daj Allah taj, si ashtë trashikimia ati kur të datë pasuria pasaj, ku e ka hisën e vetaj. Ato sendet nuk janë ashtu, nuk janë bota tramvaj. Bota, si pas islamit, ashtë regull i Allah të tokë, ose jetohet pa regullin e ati. Al-rijalu qawwamun 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim kafan burra ju ka dhënë Allahu pushtetin e mbikëqyrjes së femrave për atë se ai ka dhënë te ato veçuri, ka dhënë veçuri dhe ka emëruar që ata të mbikëqyren me çantën me xhepin e burrave. Pra gruaja i kanë 25 të baba, çika i kanë 25 të baba, 25 të burri. Çantën e burrit, çka të shje, me më nda, këta, aja është larkë prej burrit për pjetë, larga prej burrit. Islami e ka liru femën prej robnijës, a i ka vanë asaj vlerën e vetë, a i ka vanë ata njeri, se së nuk ishë njeri. Nuk ishë njeri. Wa ashiruhun në bil marufi, ka thonë Allahu në Kurani Kerim, fa in kerihtumuhun, fa asa em të krehu shejën, Për e gjëllë Allahu fihi khajran kësira. Ka thënë, ashiruhun në bil ma'ruf, silu një me ta mirë. Mosin në nëshmoni ata lep. Mosin në nëshmoni ata lep, dhe më thonë, mosin në nëshmoni për pak. Nëse do një si në katon, mosin në hipni në krije. Mosin në nëshmoni ata për pak. Ka thënë, sepse, ju mund të në nëshmoni një sen të mendu se keqë, Allahu i kam shef gjithat mirat ati. Ka thonë Rasullullah me një hadis, sallallahu alaihi wasallam, sa të ndëgjon emrin Muhammed, du të thoni Allahumma salli ala Muhammed. Ka thonë ai, alaihi salatu wassalam, in radhiya minha, in kariha minha, la yufrik mu'minun mu'mina. Fa in kariha minha khuluqan, radhiya minha khuluqan akhar. Të mëse i dhënë një burë një gruë. Kështu ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Të mëse i dhënë një burë një gruë. Ka thënë, sepse, nëse nuk e dhënë një sjellje të asaj, e dhënë një qëtër sjellje të asaj. Shuba? Ka thënë ai, nëse njënja prej grave duaja, nuk i pjetë bukt mirë. Ajo, fmit i rritë mirë. Nëse ajo e pak gojën e ka të madhe, e pak gojën e gatë, që ndodhë të aket, mund të ndodhë të aket. Ajo pastaj, misafir të i prit mirë. Nëse ajo pak fmive ndosht ajo bërter, por është ndershme në muzin e ka të madhe. Pra ajo me një vend, ka pak gropë lëshim, por në 5 vende e banë mirë, e kërri jo. Vetëm një sigurës për t'i gjegët një lamë. A kërën e që ti në pru, a janë ndron një lamë të vogën, që të dhënë e parë? Se kërën ti janë ndron një lamë e grurë, këtë grurë më njare përdos për një problem të vogën, që ka bërë jo. Jo, a jo e bërë një problem të vogën, po ti një sen dhe i ka bërë mirë. Ka thënë, ju për një sen të asaj muni të përpuz një pak, për një sen dhe të mira, e mlojnë për sen dhe kërën dhe heshtë, sjellu me ta mirë, bra. Sjellu me ta mirë, ka thënë, ashiruhun në bil ma'ruf. Filoni me ta mirë, jetoni me ta mirë, fe in keri e minha hulukan, nadhi e minha hulukan ahar, nëse një sjellje e ka ajo negative, 500 i ka pozitive, 500 pun i ka pozitive, a ban mira një që të sante një 490? Pashtu, në tham në fillim të dersit, kush ka alë ma vohës ka qenë këtu, se sante nuk do të falovin dersë, në si firë do të bitis mi këtë punë. Ekmelul mu'minine imana. Cëli prej besimtarve e ka imanin të plët. Hadis i vërtet. Cëli prej muslimanve e ka besimin e vërtet të shkelqyshëm. Ka thënë, ekmelul mu'minine imanen, el tofuhum bi ehli. Imanin super të shkelqyshëm e ka vetëm një grup njeri, vetëm një njeri e ka. A i që është më i buti për familjen e vetë. Për të folje me fëmijët,
ai fol but me ta. Kur të folim me grun, ai thot asaj zonj. Gruz vet i thot zonj. Borri mirë, gruz vet i thot zonj. Aja ta, e pyt në mëngjesa ke fletra. E pyt, a e pyt atë, pa i thane e jam e smut, që që ke shëndetin. A i thot asaj, kur të shkonim në treg, a ke dëshirë të blej diqka, sot. I thot asaj në mëngjes kur del për shpije, qka pëtën sot të bi diqka. A i rrit asaj imri, i rrit asaj jetën, a e ban ata të pistik farë me kolobore një ektar, tre një fshitër i të vishmi qytetit. Sepse pastaj ajo, kure ka një burë musliman të ti kalibri, ajo harën me u lodhë pastaj, për atë shpi. Harën kejtë se sa ka punu, harën me u lodhë. Po a i burë i kur të qohët në mëngjesaj. Mëngjesaj kur qohët me shpari dorëzat ishi. Do t'i dorëzat edhe luft. Me ka? Me ka? Ajo e ngrata pra. Ajo e ngrata. Maranjiri. Kja fjallon shpia është kja. Maranjiri. Kja fjallon shpia muslimani. Kja fjallon i muslimani është kja. Në 1905 kanal ato shka i shkruin statistikën e popullatës, i thot njërë një gruës, që ka për rio temnin, tha. Që ka për rio temnin. Tha, shimi e kam gjetë shimi për lo. A i ha shim e pa pas pasemin e kjo. Tha, shim e gjeta, shim për lo. Kur se kish vetë verën bashkë atemnin për një me që ka për shimi. A kështu jetë o ta? Nuk mundet kështu, nuk mundet kështu. Ajo i thot ati në emën. Ajo i thot ati i thot i shpijes. Ajo i thot ati baba i gjembe. Ajo i thot asaj në emën. Ajo i thot asaj zonj. Ajo i thot asaj zoja shtëpijes. Ajo i thot asaj qka po dëmë të bi prej tregu sot. Qka po ke dëshirë. Edhe ajo me të vërtit, asaj du të me i grundi qka prej tregu. Du të me i grundi sem prej tregu. Ajo se her të këthen në mramje, du të këzona ta me diqka. Du të gëzon, ajo zonja e shpijes, zonja islame, zonja muslimane. Allahu kësa i thot në Kuran i Kerim, ashiru hun në bil maruf. Aj duhet të merë ata, të qënë me shëtit, si pas islamit, të qënë me shëtit ata, të merë me vete me kërë, të qënë me shëtit, që të mëzirë prej shpije, të qënë me shëtit ata, por bashkë të shëtisin ata. Deri në vizitë një gjamije, të vizitë një biblioteke, vizitës një objekt fetar dikun, në natyrë të qëtë të shëtit, a jo të fanë këta, për kam, për zonjën e vetë. Aja, pastaj, ajo, të mos jeton gjithmonë gips, se shka ka me më thonë kishti, të mos jetojnë ato zonjët të ndëruara, po venaj. Sahati dhejtë, këtu së ndodhin nga shta, këpun isha Allah së ndodhin, pa që të na. Po foli sahati dhejtë të ashtit me fjallorin e vjetër, sepse dhejtë disa atë para iftarit. Po, ora dhejtë pra, disa atë para iftarit. Plesht të din shka është ora dhejtë disa atë para iftarit. Po, e iftarit gjithë mund dim dhejtë. A i pin dim dhejtë, baha gjysëm gjehennemi. Edhe të detiron ata me ba pun që s'janë të saj kohë atë pun. E kem gri kepën. Shka shkjo puna burit të ashtë e kem gri ajo kepën. E ke kallë shporetin. Shka të bëjë nga ta? Ke këto fjallit e vogla duken, por këto në shpirë shqetsojnë zojë në shtëpjes, në ka ndalu islami. Në ka ndalu islami prej kësaj. Në ka thonë, neve në kam su këtin, që me ta të silëm i mirë. Akmelu l'mu'minine, imanën al-tafuhum bi ahli, ka thonë besimtari mëj mirë, ashe i besimtari i cili është mëj bukë për familjën e vetë, do me thonë për gruën e vetë. Rasullullaj ka thonë, kemi spjegu para vitrinatve, për e përstris sante, ashe shtunë, jeni mami shumis në gjami, as-salah, wa ma meleket e imanukum. Namazin, me gratë silun i mirë, edhe ka vdekaj, mësë saj fjallës ka pojnë ma. Ditën e vdekjes, namazin, me gratë silun i mirë. A i pra e ka përfundu jetën e vetë me fjallën e fundit e jetës ati, me gratë silun i mirë. E pasaj me një hadis a i ka thonë,
Allaha, Allaha fin nisa. Tha frigon ju Allahut në lidhje me gra. Frigon ju Allahut në lidhje me gra. Ka thënë Allaha, Allaha fin nisa. Do me thënë, ittaqullaha fin nisa. Frigon ju Allahut, frigon ju Allahut në lidhje me punën e grave. Ka thënë frigon ju. Pse ai diher kështu të thotë? Sepse mund të ndodh pa diktuti, pa vërrejt, se ti pa i ban asaj zullum. Pa vërrejt mund të ndodh. Pra, hapi sin, të kesh kujdes. La tu kellifuhum ma la yutikun. Ka thënë, mos i ngarkoni sa se ne baj. Me pun. Ka thënë, mos i ngarkoni ato sa se ne baj. Se gruja ka shumë të drejta në islam. Prej të drejta dhe është ka i ka. Ka të drejtë fëmijës tanë, mos me i dhanë me thithë kur të linë. Aja ka të drejta me thanë, gjaj i kësaj një grue që i e fëmijën me thithë me pare. E ti pasta e qënë fëmijën me thithë të ajo dhe e pagunë atë. Aja ka këtë të drejtë në islam. Walen me uludi, le huris kohën në vë kisvet ohën në bilmaruf. Ka thanë, për fëmijën e lindur, baba du të angazhot, edhe për nënën e ati, në islam kuran i kërim. Walen me uludi, le huris kohën vë kisvet ohën në bilmaruf. Ka thanë, baba, në shpinë të babës është damli prekethi e thëmija, jo në gjikës të namës. Për ka pagesa, për ka pagesa. Ajo aqë shumë ka të drejtë në islam. Ajo mas dite duhet të nërë drandafilin në vesh, sepse ajo është zonjë, ajo duhet të veshët bukur mas dite, se burri mas dite vjen prej pune, edhe ajo me vetëm me pamje duhet të gëzon burri në vetë. Vetëm me pamjen e asaj, burri asaj duhet të dinë se kur të delë prej pune, ka me shku me qef në shtëpi, se ata e prit zonja e busqeshur dhe e stëlisur. Kjo është gruja jo në islam. Kjo është gruja jo në islam. Ka thënë, Allaha, Allaha fin nisa. La tu kellifuhum ma la yutikun. Ka thënë, mos i ngarkoni sa se ne bajnë. A me të vërtetë. Në popullin tonë edhe disa popuj qërë. Me të vërtet, ajo gjithë një është nga kurë ma shumë se sa e banë punën. Ajo i banë burit dujtë, me të telinës. Sa është puna asaj ajo? Ajo i fshinë burit për ditë ti që i leoborë. Sa është puna asaj ajo? Nuk është puna asaj. Pastaj ajo, o, e shkreta shqipëtare që vetin gjithë qërë. Kje, në shkjevë. Edhe drek e darkë, thesh e i ban vetë. Burat rinë dërhije, lozin ku vendojnë. Pika që si u bije, se nga gratë rojnë. Shtu ka thang një poet prej poetve tonë të popullit tonë. Kjo, vija, këto vargjët e këti poetit, nuk është tërpë këto në dynë gjami mu së një bu këto. Sepse këto janë vargje vaji. Këto janë vargje vaji këto. Këto nga këto vija qanë besimtari mirë. Dhe në oja shkret është shqipëtare. Dhe shkret, me të vërtet e shkret. Si ta maje parmenën ajo, me të vërtet e shkreta. Ajo si të korën me drapën është shkret. Ajo si të punën me shatja është shkret. Ajo si të prapton tokën është shkret. Ajo si të shkon në fush me njësë është shkret. Si të mledhë pasulin e ajo gjithë ditën e lumen këllëmoq është shkret. Ajo si të banë misrin edhe atë kalinin edhe atë kashtën është shkret. Ajo si të rrinë nahar gjithë ditën dhe ajvant është shkret. O, e shkreta shqipëtare, e pa fe, do me thonë, e pa kur disër fetarisht, o, e shkreta shqipëtare që burin se ka musliman si duhet, o, e shkreta shqipëtare, o, e ngarkunja si ljumë, o, e shkreta shqipëtare, që vetë i njëtë qitë, i njëtë kjithë në shgjejnë, sa ba, edhe trejke e darkë, këta e shë i banë vetë, burat ku janë burat, burat rinë qajtore, burat rinë në bare, burat rinë rojtore, burat rinë lojtore, burat rinë automat, burat rinë automate, sepse ati kanë ato fate, burat rinë dërhije, lozin kuvendojnë, ata bëjnë kuvend, lozin bëjnë lojna, dhe kuvendojnë bëjnë politika ta. Ata bëjnë politika, rrugova ka me vend, a benjafere ka me vend. A Sala duhet të udhë e Shqiprin, a Fatosnanë duhet të udhë e Shqiprin, këtë pun për punu të vetën. Zimbra pa pastaj, këtë pun për punu, ku ta lënë në mrabje e vazhdoj nëzër. A ti kërë ka lënë e vazhdoj, e ato pastaj këtë e dinë ata.
Ata din kush ka qenë Nehru, e din kush ka qenë Naseri, ata e din kush ka qenë Mussolini, ata e din kush ka qenë Bonaparta, ata e din kush ka qenë Stalini, ata e din kush a Hoxha, e din kush sa Hoxha, ata kejtë din, burrat rrinë në rrije, lozin ku vendojnë. Pika që si ju bije, për normal nuk ju bije pika atyre, nuk ju bije pika. Se nga gratë rojnë, ata gratë që këpërlavën në fush, ata nga gratë rojnë, jetojnë pi grave, për në bjerë a i burë që jetojnë prej dorës e gruës. E lumë ajo gruë që ka një burë musliman që ajo jetën prej dorës ati. Gruja duhet të jetën prej dorës së burit, sepse Allahu i dha dorës së burit fuqit difisht prej dorës së gruës, u shka e dha ushimin difisht. Të dashur të mi. Gruja kur të hes në rrugë në dill. Gruja kur të del në rrugë koha me dill. Hije në kamat holësit burit. Hia, trupit asaj në tokë, prej dilit. Ashtë me holë, se hia e burit. Edhe njëherë ashtë me holë. Të mos shkoni tash ju me pyte një shkenstare në vetë mi thamë, ka thonë Hoxha jonë në gjami, se hia e gruës në tokë prej dilit, ashtë edhe njëherë me holë, se hia e burit. Sepse a i ka me thonë e pa një Hoxhën smutë si që kishë. Po na prej kam shepë, për na smutë si që kishë, pishti e tim shka ka me thonë a i. Ai që i ka dhanë Allahut, ai që i ka dhanë njeriut 50 qalit, 50, e që i ka 25, ai ka dhanë qalit difisha, edhe hien difisha, edhe kuvetin difisha, edhe ushimin difisha, atër 5 njësën, a më njëherë një gruës atin sofrë? A jo në sifirë, a hanë satin? E niftar? A hanë satin niftar? A më njëherë një gruë një hardhi rushë? Unë kam pa burri të hangër një tëpsi krelan vetë, a më leha një gru një tëpsi krelan? Unë kam pa burri të hangër një baklav, ka vdek Rahmetullahi Ali, ku ishia jemi pari një tëpsi baklav, a ki pa gru të hangër një tëpsi baklav? Unë kam pa burri me si, jo e kam pa, po e kam pa s'gjysh baba plaki imi. Baba i babës tim, i ka thënë një plak, i ka tunit tonë, ka pasem një nefzat aji. I ka thënë Dani Veliës, ka thënë ki Bëshnjaku, që i ka arë prej Bosne katun, me jurëzu këtë njerëzit, këjtë katunin e kuriti. Prej me nxesit, kush për nxeta i dredhi kam, dative i dredhi qafën, kriti, i bani prej shanburat. Dila të jurëzu, ka thënë, unë kam livru me të dipen kije. Gjithë ditën kam livru me të dipen kije një burë, ka thënë, si të urëzu me ta, ka thënë, ditë të urëzosh. Ka thënë aji, ati Bëshnjakut, unë do t'ule po burë, e ti nëse më venë në shpinë ta kujqim t'jo urzu. Po ka thënë ta kujqim t'jo urzu. Aji mundohet një ati orë me vunë në shpia ta se venë shpinë. Ka thënë, unë do t'ule, e do t'i shtri kamë, do t'a vekë kamën mbi kamë, si t'ma qitësh kamën e për në tëtë ta kujqim t'jo urzu. Edhe ajo su banë pasaj. A i prej ati i banë në dhonat me hangër një tele, asaj teles jala vetëm kocitaj. A i gjishi jala asaj teles vetëm kocitaj, babaj babostim. A ha një gruë një tele? Një gruë, a ha një tele vesh kocit jalena? Jabe, nuk është ashtu. Nuk është, pra burrat janë qërë në ndërtim, ata grat janë qëtër në ndërtim. Pra ne qka qenë shmit, neve në paska dhanë, Allahu ma shumë, me dhanë të ato ma shumë, me investu atyre ma shumë, me imbikqira ta mirë, me usjel me ta mirë, nderin tonë që nga ka bazoti, me shpre të ata atë nderë të matë, që ata pastaj në nëhije në fuqive tona janë të fuqishme. Në nëhije në fuqive tona janë të fuqishme. Ka thënë, a khaltu mu hunë në bi emanet i le, ju ata kur i keni marë, kur i keni kurërzu atëhej, i keni marrë në emanetin e Allahut. Mos ta hleltum furujahun në bikelimet i la. E ju pastaj, atë që një ditë e keni pas haram, edhe u shëndru haramin e halal, në emnin e Allahut të shëndru haramin e halal. Haramin që s'ke të drejt me ba, e pastaj ke të drejt masi të kurorzosh, a i haram ka kalojnë halal, a i haram kalojnë halal në përmet kurorzimit. Shka është kurorzim? Kurorzim do me thënë nije, shqip, nije, shfar nije,
Marja e përgjegjësive se ti ke me jetu me ata si njeri, ash nia pra. Por jo kurorëzim në rrugë. Jo kurorëzim në rrugë. Jo kurorëzim kurorëzo njënën, shkurorëzo qëtërën. Kisa shkurorëzim. Ska kurorëzim, nuk eksiston në dinin tonë, kurorëzim i moderni sotit. Qka po bani, tha, o gjafeni, tha, për letra, be, për letra. Për letra, që më da bi një kamion letra. Një vagon letra, jo kësi letra. Qera letra. Qka e nata qera letra? Mi thonë asaj zonjës e fëmijëve a gjelam të mirë, apo? Të dashur të mi. Dhe që njëftojnë me di fenomenet e egra, të si dhe ti ka ndodhë popullit tërë. Inshallah, që ato di raste që ka ndodhë, mas ative di raste më ma, kur nuk ndodhën qërë? Sepse, Allahu Gjellë dhe Gjellë u hakin e vetë ka e marë se lëmë. A i do të marë, por do të paguj në jemë të mirët edhe ata të këshitë se bashku. Pasi që ush u banë, njëri me umartu me një qikë të fisit, për inxinjisë, e pasaj a i me elan letrat e asaj, me prish kororzimin, edhe me ban letra me një qeter që të ban letra punët të vjetë në gurbet, pasi që kjo në gjallë të na dhe nuk ishte, rëni u rënu në deri jonë. Deri nga muzi jonë u rënu me të madhe, e pastaj kaloj shkalla qeter, duke fol na që gjemë të mëse bajnë këta, të mëse marim nga muzi në hujnë për kam, doli qetra bela, ra qetri breshën, a i bresh një qeter shkara, njeni i ka marë një Gjerman, e ka qua tje, i ka ban gruës një burë me letra. Që në përmet letrave të ati, të mund gruën të abjen këtu. Pra kemi shkua dhe maljar, e pastaj rasti i tretë që unë du të se kisante, muë më pikojnë në lëptët në zemër, para se të më pikojnë në si. Në si më pikojnë në lëptët vorë, shumë vorë, sepse më kanë thanë, je kokë fortë. Kështu më kam thënë, e ke kokën e fortë. Ju kam thënë ative armiqve të mi, ju se dini bashkë sa kam kokën e fortë. Me mra me qikish, dimë të kilë dhe qikish i thotë cropë ju bëmë. A që kam kokën e fortë? Pra, lotët e zemës më dalin shumë shpejt. Ato të balit pak balit, pak më nga dalin. A shban një qa, njeri u me nusën e djalin. Të jeni të njoftu, se Allah në Kurani Kerim ka thanë, Hurrimat alejkum ummahatukum, a i ka radhit gratë që s'ke të drejt me umartu me ta. Në Kurani Kerim i ka radhit kejt gratë që s'ke të drejt me umartu me ta. Ka thanë haram e kini nanën, ummahatukum, wa banatukum, bijat, i keni haram. I keni haram nanat edhe i keni haram bijat. Wa banatul akhi, qikën e vlau, o benetul uhti, qikën e modrës. O umbehatu nisa ikum, nanën e gruës. Nanë e gruës? Të mënë, qka i thot gruja në nësane? Kur të vjenë, qka i thot në nësane, pia di shka të vjenë? E pa kasha e në nësaj, qka më për ti? Ska mabit? Ska mabit? Po të ne asaj i dojnë gjyshe, i dojnë gjyshe, tash për i dojnë modelën ndryshe, tash për i dojnë ku ashtë besniku dhe ka shku të të vetët. E ka shku grunë, në gjini, ka shku të të vetët. Wa ummahatu nisaikum, wa rabaibukum ullati i fi hujurikum. Nëse më kështon të një grunë së prish punë fare, ajo qika që ka ardhë me grunë, edhe e ke rrit ti, e ke amate, e ke rrit ti ate, e ke marrë një grua e ka përin qik me vete, ate e ke haram, edhe ka vazhdu dhe i një fond ku ka than, wa hala ilu abna ikum, nusët e gjembe i kini haram. Wa hala ilu abna ikum, dhe i thëmë reja ative, nusën e djallit e kini haram. A i pse e kurërzoj nusën e djallit a i burri? Êshtë pararësi e kurërzoj a i. A i e kurërzoj se djalli i vdicë ati në gurbet. E për me marë penzije në asaj, për me shfridzu penzije në asaj, që e shfridzot në ajo penzije në burin, a e kurorëzoj reja në vetë që të vazhdojnë penzija në shpit në shpit. E kjo të dashur të mi kjo, kjo dërnë,
Și me të vërtet, kur të thot hoxha po rrim të rinsifir, me i thana ati hoxhës tja, me të vërtet du me fol të rinsifila, të rinsifir po, për këtë dinin tërë, na po të gojmë të rinë drejkë nesë, s'ka me shkubi këtu. Edhe kjo dënë vaj, kjo dënë me qa, kjo dënë istikfar popullor, kjo dënë të ube, pendim popullor, kjo dënë vaj, kjo e djetë zemrën, kjo e djetë zemrën, kjo e përblon zemrën prej brena, ki mua biti, e përblon zemrën prej brena. Sepse kjo që ka kuptimin faktikisht, kjo ka kuptimin pa bes, jetohet pa bes, jetohet pa iman në familje, për bal me librin e Allahut, për bal me normat e Zotit në tokë. Bal për bal, frontalisht me Allahut, bal për bal. I mjer a i popull që këta njerëz i ka në mes. I mjer a i popull që këta njerëz i ullë në sopër. I mjer a i popull, jo i mjer a e shpi. I mjerë a i popull që këtë gjemë i ka në mesin e vetë. Kam daj, ju kam lutë të dashur të mi, ju kam lutë. Të mos lavdroheni më njëherë, të mos baheni me ndjemëlaj, të mos krenoheni me ata, vetëm me ata se unë jam shqiptar, edhe unë jam shqiptar, ne jemi shqiptar dhe na. Të mos krenoheni me ata, por të baheni derdi na, jemi rëpë të Allahu Gjellë Gjellalu të vërtit. A jemi na në rrugën që ajë në ne ashtë i pajtuar, këtë dertë të bani. Sepse, po javë heke njerëzve islamin, ata kush janë pastaj pa islamin? Unë du të përsa e të Hasan al-Basri, vetëm për një fjali të shkurt. Hasan al-Basri, të bi i ka qenë, a i ka mëri sahabët, a i ka rejtë me sahabët, a i pa ka mëri tonë se ka pa. I ka pa shok të ati. A i ka thënë, laulën l'ulema, lësaren nësë mitë në behajim. Me jam hek një popullit ulema, shumë shpesh shëndronë në kafsh. A i kështu ka thënë. A i ka qenë shumë i menëshur dhe shumë i ditur, ka qenë njëri i badet dhe i adhurimit, ka qenë njëri i sedës. Të tjem ka dojnë një muhabet të këti burit. Një muhabet të këti burit. Ka thënë njëmi, njërës janë të ditur që kam marrë mësime prej atyre. Kam marrë dituri prej njëmi ulemave. Prej njëmi personëve jam ullë para ative, kam marrë dituri. Kja është një njëri, a i ke pas nimi një mësus që të kanë mësu prej të mlajve të njërë? Gjashor ke marë prej tive, gjashpe ative, gjashpe ative, gjashpe, të kanë bërë nimi djetar që ti ullësh për ative i me diturit e ative. A të kanë dohë? Ka thanë kam marë dituri prej nimi djetar. Një dit ka thanë me një rast, isha të shku me shok në rrugë në fshatra qërë, nuk përnoqë. A ti me një ven ju tha shokve mirën për ndalën pak, për të pelan rrugën. Shtu ka thanë burave ju ka hija e punë. Po e la rrugën pak, a e la rrugën për një pun, ata hecën, ata, vazhdunë. A i del në rrugë prapë pas punëve beta, edhe a i takon disa fmi të lujt me një vend ku darë në rrugën. I ka pyta ata, ka thënë, dëbura a kalun, kanë thënë ato qunat po, kalun dëbura. Njeni prej atyre që gjemë me tha, njeni prej atyre të veçlive ati në rrugën. Tha, ka shkun ata, tha, nalë pak. I ka thane njeni prej ative që unëve, tha, nalë pak. Tha, ti, qka hanë ti? Ka thane, unë haqë qka të më pregadit e zoja shpiz. Ka thane, qka vesh, me qka vishësh? I ka thane, ati që unë të në vishë nga me ata që pëmëshe, kështu që pëmëshe? Ka thane, ku flem ti? Ka thane, unë kam në shtëpi një lëgur dele, ati flem. Kam një shtëpi një ligur dele, flenë ati ka thëmë. I ka thënë ajë quni, shka të dush ha, shka të dush vesh, edhe ku të dush flinë, vesh banu njeri. Ka thënë ki, po këtë punë në e di vetë, ki Hasan al-Basri. Ka thënë, ma si për e di shi këta vetë edhe ato shukët e të gjoni vetë. Se në pyjtë e prahë. Për që ka nga pyti, ka thënë. Pasi që ti këto punë për i dishe vetë, ka thënë edhe atë, gjoni vetë. E ka thënë ki, 1001 djetari kam që kam marë mësim, jo në ti. Sepse edhe pikti kam marë mësim. El ilmu dalë, el hikmetu dalë, le të lëmumin. Hikmeti është urtësia, urtësia është të ndihumë për i besimtarit. E i nëma, o gjedeha, hua, haku biha. Ku ta gjejsh diturin, ti je ma meritori, mërë, ku ta gjejsh, ti je ma meritori, ti mërë atër. Ja ju e lëdhine amën,
Ki do t'jetë me siguri sante, ajeti i fundit, që do t'a spjegojmë, pa një koment të gjatë. Ka thënë Allahu Jelle Jelalu në Kurani Kerim. Ja ju helladhina amenu, surat të tahrim. Ja ju helladhina amenu. Ku enfusekum wa ahlikum nara, wa kuduha nnesu wa l'hijara, aliha melaiketun ghiladun shidadun la asun Allah ma amarahum, wa efa'alune ma ju marun. Dhe o ju besimtar, Allahu ju threpë me epitetin o ju besimtar, nuk ju thotë o ju njerëz. Kur thotë o ju njerëz, shumë fishe hinë ati, shumë lojët e njerëzve. O ju besimtar, ju besimtar, qka mos? Dhe thërë, o ju besimtar, o ju të mitë. Ashtu e ka për qëllim Kurani Kerim. O ju, ja ju e lëdhine amenum, o ju besimtar, o ju të mitë. O ju që prej këtë njerëzve e një dalu, keni dalë ka në jetë. Pra me këtë emën të bukur në thirë Allahu, ka thënë, mbrone vetëm dhe familjen tuaj prej zarmi gjehenemit. Ku enfusekum wa ahlikum nara. Mbrone vetëm tuaj dhe familjen tuaj prej zarmi të gjehenemit. Prej zjarit i cili djek gur edhe njerëz. Në kuduhen, lënda djek sa është guri dhe njeriu. Allahu në Kurani Kerim në këta ajetin e ka sjell fjallën gur. Për në gjehenem fjallën gur. Jo në atë kuptimin që shkanë spjegu dhe njëherë ndoshta disa prej ulemave kur kanë thanë se zjarit i gjehenemit e djek gurin. A që është i fort e djek gurin, mo njeriu në po se po. Ashtë një qëtër sen pak për qëllim në këta jetit të dashur të minë. A ke hindi një herë në zauna? Në zauna, qka ka mrenda ati? Ati ka një mangal, edhe janë do gurt në tanë një. Që do gurt, me qka në zemë prej poshtë? Me qimirë, me dru, me rrinë, me qka të dushë. Pra të gurt, a i zjarë i poshtë, nuk e ka obligim mi gjithë. Ato janë për qëtërsen ati. Ato janë ati me ju qitë pakuj. E pas taj aqë fort të nëzër prej zami prej posht, me ju dalë nëzëti jashtë atyre që të djërësit është të mirë. Ta gurt në gjehenem janë me i dhanë gjehenemit flakë që të djekë mirë. Me i dhanë ati nëzët që të djekë mirë. Me e ba ata edhe ma të nëzër. Për me djegë ajë mirë, me i dhanë ati temperaturën që të digjët mirë, ajë që ka ranë dhanë arrujtë zotët e djegët. Zaune e vërtet, po ku duhet nësu e l'hijara djegët në të guri dhe njeriu, ka thënë mbrojnë e vetën dhe familje tuaj prej këti zjarë. Si të mbrojnë atë, që ati bajnë asaj, është një fjali kejtë dhe për mbyllën dhe se në gjëmatit dashën. Ashtë një fjali nëse do një me mbrojt vetën dhe familjën prej zarët të gjahnemit. Merë një ata përdore si në njëmi. Që tërkon të gjithë janë të umur. Merë një ata përdore dhe si në njëmi. Merë një fëmi tuaj si në këtu. Antarësoni këtu ata. Ushtroni të antarësoni në njëmi. Ata, sa kanë qenë gabët e atyre të antarësuar në për lëj, lëj, klube. Jam antarës, jam antarës. Sot, a është jeta sotit është pa antarësim, jam antarë në OKB, OKB, OKB. Shteti im është në OKB, antarë. Pastaj, jam antarë në EG. Jam antarë në EG. Plasën njerëzit mu antarësu në EG, kur pa antarësumi në EG, një Turqi 70 milion sa shpun që 40 vite. Që 40 vite kua për ja është ta kejt langë, pikoj langë, kejt si matë langë Turqis me hinë në EG. Pastaj neve, ta shtina dhe mos kimi langa të parëm që kanë pas langë. Nështë kimi as langës kur gjonë, asër të thatimi. Ato vetë përna i tregojnë atë kalamoqin neve si njopës kështu. Edhe në afrova të hek pak të mrapa. Në afrova të marim ato ato largo. Unë po të tregoj, ata mas shpine kanë shumë vend bosh për me largu ata. Nuk janë shtetë ata për muri. Ata kanë vend shumë mas shpine dhe rinë Rajkjavik. Rejtërive, Rajkjaviku në ditë, nuk e të ditë rritë Rajkjaviku kuam. Ajo kërë qëti Islandës, a që, a që Grenland, a që, të poli një ngrima, që pak më nashë, këtë tërë e agjato kanë mungësi me shku të masë, ti kujtu, ti të kujtu se kime ka është atë. Po me të vërtet, po, jam i antarësuar në filan klubin, jam prej këti klubi, kam shku në atë klub, jam i antarësuar, këtu jam i antarësuar, a që, në ka mos jemi të antarësuar, pa përtesimi të antarësumë, me pritim, ku pa antarësumina me pritim? Me pritim, që pak përna i kajtët, ati ku shpëtoj në shtëpi në Allahu Gjellë Gjellë Ruhu.
në listën e ati. Në listën e ati, po antarsonu. Antarsonu këjtë, të rritë ju të dashur të mi. Ju antarsonu pa prendit e ju në gjamin, se baba gëzohet. Baba të ju vëgëzohen kur të ndëgjojnë se ju jeni antarsonu në gjamin. Atire, fort ju dhe më koka ju kur të antarsonu ja gjep, mërën jashtë a gollin dhe gjep. Maskornerit a gjep. Mësi luni lojnën maskornerit, luni lojnë mërën në stadion. Luni në stadion, luni në qilim gjamiës lojnën. Antarsonu ju. Që kryesia e xhamisë, juve 18 veçarëve, 17 veçarëve, ne t'ja bëjmë antarësinë në gjysëm juve. A ative prindve, antarësi të burrit, sepse ata janë burra të fort ata. Ata pensionerat, ata para pensionerat, pak mas pensionerat, ata të penzi, ata të penizi, ata janë burra të fort ata. A ju, antarësoni, zonja të dhe njëherë për përësisë dhe morën këtë Ramazan, zati nuk e përësisë. Zonja, ne të banë antarët e xhamisë në vetë. Sikur që ka hinë në vorë vetë. Ata me leket në vorë vetë i pisin, pa burët. Ata ti mësele me banë të arsi si të mëshme shku të vorët, me ta bashkë ti më përgjith për ata. Kur të vdesin rruje jote, ti me shku ati pinajnë. Qa për të vesin. Po më thojnë si e sel me burën. Thuj kurs të kam prak me dorë. Thuj. Thuj se vore të mune jëndi, si ajt s'ka pas t'u ju. Po kjo si t'kaloj e kjo, kjo si t'kaloj e kjo duhet, por ata të t'shkojnë në vorë në vete. E na të t'shkojmë në vorë në vete. Thuj ju atyre, se pastaj bereqeti i familjes dhe parat që i keni ju, aq sa keni e di se pak keni. Ata ju shtorë ju, që që pak keni pare ju. Të më zbatë do një një borë këtu, më dhërë që 35 që i përdojnë. Pak keni ju para. Por ata shtohën kështu. A do një merit me të vërtet pasurin të duhe. A do një merit me bata të trash të madhe. Investoni në rrugën e Allah. Investoni në rrugën e Allah pasuria juve i lullëzën. Aja qelë dimnit. Pasuria juve qelë dimnit. Ajo dimnit banë molla. Verës po se po... Pani ju këta, firni fëmijët e ju të bajnë këta, ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me një stëtarë, për fund kejt, me një stëtarë, e jetë të kinara, wale u bishit këtë mretin, fëllje falë, kush dënë me mbrojt vetën, familjen vetë për i zarë në gjahemit, me gjisë më hurme le të banë. Me një gjisë më hurme, një gjisë më hurme, le të banë ajë. Sepse njani për një qenë ka hinë gjennet të dashur të mi. Njani për njëzve ka hinë për një qenë gjennet, ka hinë gjennet. Ja ka vërtetu Muhammed Mustafa se a i kujtja vërtetoj se ka hinë gjennet, gjennetia shë njëri. Në rruga ja shdjek për ujë, ka hinë bunar, a i ka hinë bunar, ka pi ujë poshtë, ka zbrit për në rrugë në shkatin, ka hinë poshtë. Del prej bunarit e vazhdo në rrugën a gjithë gjennë një qenë, a i me tërt ka tërkam për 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 në shkatin. Ka thënë, lëqab belaga biha dhe lkelbi lëdhi i belaga bi. Ka thënë, këtë qenë në pas ka gjithë ajo që pa gjithë mu pa për para tash. Pra pa i këthel të puzi mas. A ti hinaj, i mush bestën e kamës aj me uj, e mush bestën e kamës me uj, a i bestën e kamës e merë me lam, edhe për gurë të bunarit del për tjet, i qënë ati qënë i dhe në gojaj. Jas braz ati, fa shakar Allah, lehu, fa gafrale, a i ka thanë, o, zot falja këti, ka thanë aj, o, zot falja këti, ka thanë Allah, i ka falë këtë gabibët. Gjitha gjuna, një bestë e uj, gjë më t'i dashur, një bestë e uj në gojë qenit, një kafshat në gojtë gruz. Një pikuj urdo zonja ime. Urdo zonja ime, pës pëpjetu jenë vetë. Qka pëdëm të pi prej tregu. Mendoj se me këta është bëm me krisante. Lillahi l-Fatiha.